studio ekonomin dhe juridikun në fakultetin PEP në Preshev. Regjistrimi ka filluar. Mirëmbrëma shikues të nderuar, jeni me edicionin e Radio Televizionit Preshevë. Në këtë edicion ndër të tjerash mund të ndiqni. Ministri i Arsimit në Republikën e Shqipërisë përkroi angazhimin e Këshillit Kombëtar Shqiptar për zgjidhjen e problemeve për tekstet mësimore në Lugin. Kamberi ndau mirënjohje për ambasadorin Sem Fabrizi. Ligji për sigurimin shëndetësor në Serbi miratohet në parlament. Lajmet po i fillojmë më gjerësisht. Ministria e Arsimit të Republikës së Shqipërisë është zotuar se do të përkrahë maksimalisht Këshillin Kombëtar Shqiptar për angazhimin për të çuar drejt zgjidhjes sigurimin e teksteve mësimore për nxënësit shqiptar në rrugin të Preshevës. Ministri i Arsimit në Republikën e Shqipërisë pas takimit me drejtuesit e Këshillit Kombëtar Shqiptar, ditë më parë ka dalur me një deklaratë se është e gatshme në çdo moment të përkrahë zgjidhjen e problemit me tekstet mësimore për nxënësit shqiptar në Luginë të Preshevës. Ajo ka deklaruar se në takimin me Ragmi Mustafën, kryetarin e Këshillit Kombëtar të minoritetit shqiptar në Serbi, ofruam ndihmën tonë me libra shkollore dhe ekspertizë kurrikulare në dobi të arsimit shqip në Serbi. Do të komunikojmë me Ministrinë e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë në Serbi për mënyrën më të mirë të bashkëpunimit mes ministrive tona në kuadër të përmirësimit të cilësisë arsimit shqip në Serbi, ka thënë kështu Besa Shahini, ministër e arsimit në Shqipëri. Kryetari i komunës Subjanocit, Shaib Kamberi, gjatë ditës së djeshme ka ndarë mirënjohje për ambasadorin Sem Fabrizi në angazhimin dhe kontributin që pyet Bashkimi Evropian për komunën e Bujanocit. Mirënjohje e veçantë për angazhimin dhe përkrahjen e Bashkimit Evropian ndër vite i ka dhënë komunës Subjanocit dhe qytetarëve të saj. Në emër të gjithë qytetarëve të Bujanocit, falenderova ambasadorin Sem Fabrizi për punën, për kushtimin dhe kontributin që Bashkimi Evropian e ka dhënë dhe po vazhdon ta jep për komunën e Bujanocit dhe Luginën e Preshevës në përgjithësi. Bashkimi Evropian ka përkrahur realizimin e shumë projekteve të rëndësishme për përmirësimin dhe avancimin në jetës së përditshme të qytetarëve, thuhet kështu në postimin e kryetarit të komunës Subjanocit, zotit Shaib Kamberi. Për ndryshe, kryetari i Kamberi ditëve të fundit ka realizuar takime të shumta me diplomatë të huaj ndërkombëtar që janë në interes të qytetarëve të komunës Subjanocit e në theks të veçantë për banorët e Luginës së Preshevës. Ndrojmë informacione, në parlamentin e Serbisë është miratuar ligji për sigurimin shëndetësor. Miratimi i këtij ligji mundson lehtësime të ndryshme të prindërve të cilët kanë fëmijët e sëmurë me sëmundje të rënda. Ligjin për sigurimin shëndetësor në parlamentin sërb u miratua sot edhe në mesin e risive të rëndësishme, si që janë skrininget e regullta dhe paga prej 100% për prindrit e fëmijeve të sëmurënd. Me të ardhura të plota gjatë trajtimit të një fëmije nga kanceri, ose ndo një sëmundje tjetër të rënd, deri në moshën 18 vjeqare, është para parë që prindrit të kenë të drejtën e pushimit mjekësor, ku do të duhet të ri për trijet gjdo 6 muaj. Prindrit e fëmijëve të sëmurë me sëmundjen e lartë përmendur kanë pasur të drejtë deri më tani që vetëm 65% të ardhurave të tyre personale të marrin nga paga, ndërsa vetëm 4 muaj të pushimit mjekësor të shfrytëzojnë, ku në të shumtën e rasteve ata kanë lënë punën për të qenë pranë fëmijëve të tyre të sëmurë. Prandaj me votimin e ligjit të ri, është mundësi e re që mjeku i zgjedhur që do të mundësojë në harmonizimin me rregullat ligjore të hap pushim mjekësor deri në 60 ditë. E jo si që është deri më tani vetëm 30 ditë. Mundësia tjetër është se mjekët specialist tani mund të dërgojnë pacientin në trajtimin spitalor, e jo si që ka qenë vetëm mjeku i zgjedhur. Të gjithë ata që nuk i përgjigjen 3 herë kontrollimeve preventive, duhet të paguajnë 35% të kostos së trajtimit nëse sëmuren nga sëmundja për të cilën është planifikuar kontrollimi. Parashihet që në periudhën vijuese që specialistët e mjekëve do të kenë mundësinë të dërgojnë pacientin në trajtimin spitalor, jo vetëm mjekun e zgjedhur. Bazuar në ligjin për kujdesin shëndetësor, kujdesi shëndetësor primar kalon fillimisht në nivelin shtetëror, përveç banatorëve që mbeten në kompetencë të vetë qeverisës lokale.
Edicionin e lajmeve po e vazhdojmë me informacionet nga rajoni. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi është nisur për në Londër. Këtë e ka bërë të ditur përmes një postimi në Facebook, u ka shkruar se si i ftuar nga organizata Chatham House do të flasë për situatën politike në vend. Temë diskutimi, Thaçi ka thënë se do të jetë edhe dialogu me Serbinë. Ky është postimi i plotë i Thaçit në Facebook. Rrugës për në Londër si i ftuar nga Chatham House do të flasë për situatën politike në Kosovë dhe e rajon, për dialogun dhe për perspektivën euroatlantike të Kosovës. Në samitin e dytë digital që po zhvillon punimit në Beograd të Serbisë, është nënshkruar marrëveshja për heqjen e çmimeve të shërbimit të roamingut ndërmjet vendeve të Ballkanit Perëndimor. Pjesë e kësaj marrëveshjeje është edhe Kosova. Në Beograd po merr pjesë një delegacion që po kryesohet nga ministri i zhvillimit ekonomik të Kosovës, Valdren Luka, i cili ka nënshkruar këtë pakt. Tarifa e roamingut nuk kupton telekomunikimin dhe shërbimin që qytetarët e një shteti përdorin në një shtet tjetër. Këto tarifa zakonisht janë dy fish më të lartë se sa ato që përdoren për telekomunikimin brenda një shteti. Kohë më parë, kryeministrja e Serbisë Ana Brnabić kishte thënë se vendosja taksës doganore nga qeveria Kosovës ndaj mallrave të Serbisë dhe Bosnjës e Hercegovinës nuk ka ndikuar në tregtinë ndërmjet Serbisë dhe Bosnjës, por ka rrezikuar të gjitha marrëveshjet rajonale, të cilat janë planifikuar të nënshkruhen. Transmeton RL. Marrëveshja roamingut pritet që të zbatohet në tërësi në korrikun e vitit 2021, kurse reduktimet në uljen e tarifave priten të nisin nga një korriku i këtij viti. Shtetet e Bashkuara të Amerikës i dhuruan 37 mjete të mbrojtura dhe rezistente ndaj pritave dhe kurtheve të minuar, forcave të armatosura të Shqipërisë. Mjetet e blinduara të markës International Max Pro do të përdoren nga strukturat e forcave tona të armatosura, të cilat janë pjesë e mbrojtjes kolektive të NATO-s. Në ceremoninë e dorëzimit të këtyre mjeteve mori pjesë ministri i mbrojtjes Olta Gjaçka, e ngarkuara me punë e Shteteve të Bashkuara në vendin ton, Leila Mozozuanës, dhe shefi i shtabit të përgjithshëm të FA, General Brigade Bardër Kolçako. Ajo falenderoi qeverinë SBA-së për ndihmën e vazhdueshme që ka dhënë për vendin, si dhe vlerësoi si të rëndësishme dhurimin e 37 mjeteve të blinduara, të cilat do të rrisin kapacitetet dhe performancën e forcave të armatosura. Fushata parazgjedhore për kryetar shteti ka filluar më 1 prill, ndërsa kandidatët të cilët synojnë në të udhëheqin me shtetin edhe gjatë ditës së djeshme kanë vazhduar aktivitetet e tyre. Blerim Reka, Gordana Siljanovska dhe Stevo Pendarovski dje kanë realizuar takime me qytetarët në përvende të ndryshme. Kandidati që përkrahet nga Partitë Opozitare Shqiptare Blerim Reka gjatë ditës së djeshme ka qëndruar në komunën e Haraqinës, ku ka qenë një shoqëruar edhe nga Ziadin Sela dhe Bilal Kasami. Gjatë vjalimit të tij ka treguar rëndësinë e kandidimit të tij dhe rëndësinë e Haraqinës gjatë periudhës së fundit. Le të shohim çfarë kanë parashikuar sinoptikët për ditën e sotme dhe të nesërmen. Ju kujtojmë edhe njerë titujt kryesor nga lajmet që ndaqët. Ministri i Arsimit në Republikën e Shqipërisë përkrah angazhimin e Këshillit Kombëtar Shqiptar për zgjidhjen e problemeve për tekstet mësimore në Luginë. Kamberi ndau mirënjohje për ambasadorin Sam Fabrizi. Ligji për sigurimin shëndetësor në Serbi miratohet në parlament. Të nderuar shikues, kjo ishte e tëra që kemi përgatitur për sonte, deri në edicionin e radhës, natën e mirë.